מדידת נר ורמיש. דוד נאי מיו צ'ין פילדים, דוי לימת מירה. כמי נבוי שאתה גירם לימת מירה, אובייקטיבה, dhe që lidhë mjërë drejt për drejt me pandemin. Me Gjermani, kontroli pandemis dhe lajme që vinë për andej, janë të gjitha lajme inkurajuse dhe i drejtojnë qartë një kontrol efektiv të pandemis dhe një reduktim minimal të humbjes jetëve njerëzve. Një lajme dytë, që vjenë nga zona më emblematike dhe që është Italia, është që ulje e rasteve të reja vazhdon të jetë e qëndrushme dhe në rënje të vazhdushme. Këto dy lajme të rëndësishme unë desha të ndaje me ju, pas janë dy realitete shumë milionshe, ku së bashku i takojmë popullsie për 120 milion, dhe sigurisht japim indikacione për ecurinë e ardhshme të epidemisë, sigurisht në një drejtim që shpresojmë dhe objektivisht do të jetë pozitiv. Çdo të bëjmë në Shqipëri, në shtëpinë tonë, preokupacioni ynë kryesor më i madh është Shqipëria. Të mësojmë nga eksperjenca gjermane. Është besoj një eksperiencë më shëmbullore dhe më efektive për sa i takon mënyrës përballimit pandemisë, pa imponuar përdorim gigantesk të strukturave spitalore. Tre çështje ka zgjidhur Gjermania, nderuar miqtë e mi. Së pari, ka siguruar testimin e gjerë dhe horizontal. Së dyti, ka mobilizuar mjekun e familjes në vijë parë dhe në përballimin, selektivizimin dhe filtrimin e pandemisë. Së treti, ka zbatuar një regjim dhe kufizim regjimi televizjes të kombinuar me mbajtjen hapur 24 orë të gjithë marketeve ushqimore e të farmacive, duke evituar grumbullimet dhe përqendrimet e panevojshme të personave. Çfarë bëjmë në Shqipëri? Dhe çfarë po bën qeveria? Për fat keq jo qeveria e gjithë, por vetë kryeministri, i cili sajon rregulla për ditë që janë tërësisht aprofesionale dhe që nuk ndihmojnë kalimin e pandemisë. Së pari, testimi juaj është shikoni me sy tuaj që shumë i kufizuar dhe nuk jep mundësi as për të përcaktuar prognozën e pandemisë, as për të përcaktuar planet se si duhet përgatiten apo jo strukturat spitalore. Dhe treta, nuk na jep mundësinë që të kuptojmë se në çfarë mënyrë dhe në çfarë kohë ne mund të dalim nga pandemia. Momenti i dytë i rëndësishëm. Në Shqipëri, ndryshe nga Gjermania që ka mobilizuar gjithë mjekët e familjes, ka vetëm një këshill, një numër 127, një komunikim në distancë nëpërmjet telefonit për një problem kaq kritik siç është pandemia, ku vetëm syri mjekut, aftësia e dyshimit të tij, vlerësimi i tij profesional do t'jep të mundësin për dyshuar në kohë dhe për të hulumtuar, pra për të kërkuar dhe për të infektuar të tjerë. Së treti, ju e gjeni pa regjimin e lëvizjeve në Shqipëri, ku vizimi tyre është vërtet pa kuptim. Njerëzit nuk lëvizin deri një orë caktuar, pas ta i lëvizin mjaftor, dhe ndërkohë, për shkak këti ku vizimi të aktiviteteve tregtare në një kohë caktuar pasi të gjitha mbyllen, skandalozisht mbyllen dhe farmaci përveç janë ushqimore, çfarë krijon nderuar miq? Grumbullime, dëmtime qytetarësh. Si është kjo në raport me pandeminë? Më e gabuar gjë që mund të bëhej. Po ç'bëjnë në Gjermani? I mbajnë 24 orë hapur dhe kufizimet sigurisht ekzistojnë, por japin mundësi që duke qenë ky akses 24 orësh, dëmtësia të jetë minimale dhe realisht të ketë një kontroll të pandemisë e ku distanca sociale të mund të respektohet. Përse nuk mëson dhe nuk do të bëj këto masa që vjen shqiptare. E para se është e paaftë, e dyta është kokfort, dhe të tëta nuk dëgjon profesionistët. Me përulsinë e profesionistit, po i kërkoj sërish kryeministit, me që ka marrë ai për sipër, të flasë në emër të gjithëve, e të mjekëve dhe të epidemiologëve dhe të mjekëve të urgjencës. Mos improvizojmë më. Shiko se ç'bëjnë ata që janë të suksesshëm në këtë moment ka i delikat, dhe mos bëj asë më shumë dhe asë më pak, por si ata. Gjermania është një shembull emblematik. Nuk po përdor Gjermania 28.000 shtretërit e terapisë intensive. Për kundërzi, po përdor mjekën e familjes dhe numrit shtruar në shtetet e terapisë intensive është nga më të pak të mirë absolute në Europë
me gjithë popullsinë më të madhe që Europa, që Gjermania ka me rreth 80 milion banorë. Në rrugë qytetarë, ne nuk do lodhemi, nuk do rreshtemi që të vëmë dispozicion gjithçka që profesioni, të dhënat shkencore na japin, lajmet që vijnë nga shkenca na japin, për të ndarë me ju, me të gjithë bashku të insistojmë që të merren ato masa që janë për të mirën tonë përbashkët. Ky është solidaritet, ky është aktivizëm, kjo është mbështetje dhe ndihmë për njëri tjetrin, dhe kjo është edhe një shpresë më shumë që pandemia do të kalojë, dhe sigurisht do të kalojë, dhe që na bën të mundur të jemi jo vetëm optimist, por dhe aktiv në përballimin e saj. Ju jam minjos për kohën që shpenzoni duke më ndjekur. Ju faleminderit.